Një muaj e gjysëm pas tërmetit të 26 nëndorit në bashkinë Durrësit vijon të shtohen kërkesat e qytetarve që aplikojnë për bonus qiraje, ndërkohë që sipas burimeve më të fundit nga ky institucion janë ende 2000 banorë që jetojnë ende në 14 hotele, pasi banesat e tyre rezultojnë si të papanueshme nga shkatërimet e tërmetit të 26 nëndorit. Nën kryetari i bashkisë Durrësit Florian Tahiri sqaroi se qytetarët ende aplikojnë dhe numri po rritet nga dita në ditë. Për sa i përket bonusit të qirave, me datën 31 dhjetor kanë filluar shpërndarja e bonusit e parë të qytetarëve të cilët kanë aplikuar. Janë 1034 familje të para të cilët kanë i është miratuar fondi, pra mbasi është bërë verifikimi për sa i përket akt inspektimeve që pallatin apo banesën e kanë të pabanueshme dhe mbasi është vërtetuar që janë pronar shtëpie, pra kanë certifikatën e pronësisë, automatikisht miratohet bonusi i qiras dhe i kalojnë parat në bankë. Ky proces ka filluar me datën 31 dhjetor, kanë kaluar në thesar dhe këtë javë ka filluar shpërndarja në llogaritë e tyre private. Për sa i përket numri të aplikuesve, numri është në rritje, deri më sot në total kemi rreth 4200 aplikues. E ndërsa qytetarët vazhdojnë aplikimet, nën kryetari i bashkisë së Durrësit sqaron edhe një herë se vetëm ata që disponojnë një dokument pronësie mbi banesën e tyre janë përfitues të bonusit. Shtuar këtij dokumenti dhe vlerësimin që banesa ka dalë e pabanueshme. Të gjithë qytetarët e përfitojnë që plotësojnë kushtet, që në radhë parë kanë një akt konstatimi pra që banesa e tyre është e pabanueshme dhe radhë dytë që janë pronar të asaj shtëpie. Pra, këto dy janë kushtet themelore për të marrë bonusin e qiras. Në qytetin e Durrësit janë të shumë qytetarët që për shumë arsye nuk disponojnë dokumentat e pronësisë së banesave të tyre, ndaj dhe nuk përfitojnë bonus qiraje, dhe pse banesat u janë dëmtuar.